qëndrimi ndryshëm prej nesh. Se duhet me bë, se duhet me bë tranzitore. Jo, nuk po them që është qëndrimi ndryshëm. Pranimi vendimit. Është qëndrimi ndryshëm në mënyrë indirekte në këtë aspekt dhe në këtë aspekt për mua qëndrim më produktiv. Zoti Aliu, kjo është. Çfarë qëndrimi që kishim thonë ana nuk e pranon. Kjo është një strategji dalse vetvendosjes që nuk po disi ti çose tash situatës pas vendimit të gjykatës. Unë mund t'ju kuptoj këtë aspekt. Për shkak se natyrisht ju se keni pranuar vendimin e gjykatës, votuesit e juaj, edhe mbështetës e juaj presin cili do të jetë hap ju i jashtëm. Ju tash po luni me emocionet e këtyre njerëzve duke propozuar Murat Jasharin. Lutem, cili është, ka do të bëni tutje mas i ka dalë vendimi i gjykatës, lutem. Zotri Mujat Murat Jashari, Zotri Mujat Murat Jashari, është shumë lehtë tash ta përmendësh një emër atje që e dim krejt çfarë familje, çfarë kontributi ka dhënë. Po përmendin një emër kredibil, i cili në këtë situatë të rëndë, ju mund të deklaroni si doni. Për sa i përket lëvizjeve të ndosjes, si thoni strategji dalse. Lëvizjet e ndosjes është zakonisht komode. Po s'është komode. Është është komode, si që në hapa tjerë do të vendosin. Është zakonisht komode, a di pse? Këtu është problemi. A di pse? Se strategjia ju ka qenë zgjedhje treja me njëherë, zgjedhje treja. Tash për në vjen propozimi për qeveri transitore, që më thonë. Unë jam një aktivist politik. Së është të sinqerë nga vetë vendosja. Unë jam një aktivist politik. Jo asë më parë kur del një në kur para sa onë të skuvendi. Sukses më duke qeverisja. Unë në qeverisë në e shosimjet. Për mu sukses është në mbështetje qytetare. Mbështetje qytetare për dhënë qeverisje? Po pra, mbështetja qytetare për lëvizje në vendosje. Nuk e përkthen qeverisje. Rritja e mbështetjes për mua është çaj synimi. Po duhet me përkthyn qeverisje. Synojmë ndryshime. Duhet me përkthyn qeverisje. Na synojmë ndryshime. Duhet me përkthyn qeverisje. Na synojmë ndryshime. Në ndryshime vin me zgjedhje. Vin me zgjedhje. Mjete për ndryshime. Ndryshimet vin me zgjedhje. Ndryshimet vin me vetëdijsim të masë qytetar, me organizim të masë qytetar dhe me zgjedhje. Dhe me qeverisje të cilat bëhen mjet. Pra, edhe zgjedhjet, edhe qeverisja janë mjete të ndryshimit, të cilat i bojnë qytetarët dhe vedia qytetare. Në këtë pikë, lëvizja vetëndosja ka kulmin e saj. Pra në këtë pikë na jemi shumë komod. Vonim njerëz zakonisht. Boni presion për zgjedhje të reja. Vonim njerëz zakonisht komod. Se ka nevojë për qeveri transitore. Ku ka nevojë? Boni presion për zgjedhje të reja. Ki rrezik me të ndo vendi. Jo, boni presion për zgjedhje të reja. Kjo është zotimi shkollë. Jo, pra, po boni presion për zgjedhje të reja. Pikërisht sepse mund të ndohet të rrezikoj vendi, tërësia territoriale na tash. Ai komoditeti, na mund të njemi komod me mbështetjen qytetare. Se nuk qëndrun qeveri me mbrojtjen e vendit. Me mbështetjen qytetare, kur ma fort se nuk qeveri me mbrojtjen e vendit, zotëriu. Ne jemi me majë qeveri. Ma fort. E pa rastin me mos me ndiku të parandalimin ndarjes zanit. Vjen keq nëse mendon që është dorë në një mënyrë, e kemi bërë rrugë tona ligjore, e kemi qenë gjykatë kushtetuese, e keni pasur dorë qeverin, s'keni mujt me majë qeverin, s'keni mujt me parandalim ndarjen e vendit, tash mos kërkoni ndihmë të një emër si Murat Jashari, po e sër përsëris, me lujt me emocionet njerëzve me për ndarjen e vendit. Ne po kërkojmë shumë thjesht. Nuk është sinqer. Jo qeverisje televizive vendosje. Nuk është, e kuptoj. Po kërkojmë qeverisje tranzitore e cila ta ndalë ty ndarjen e vendit. Ty do të ndarën në vend. Kush garanton që ndarën në vend? Unë mendoj se një qeverisje e tillë ku e din çfarë do të provojë dialogu. Qeverisja aktuale ka legitimitetin e kontestuar për me hyrë në negociata me Serbinë. Qeverisja e tillë kontestuar. E ndal. Sepse e ki 1/3 e votuesve qytetar që përfaqëson në këtë qeveri. E ki të mbarur nga lista serbe, e ki të mbarur nga lista rezervuar. Ku po e din që nuk e votojnë 80 deputet marrveshën? Nuk e di më ne ku ti prej përvojës që unë kam kur marrveshën kryen. Kur marrveshën ty të kryhen. Dashme parandalu zyrat të Washingtonit të Brukselit. Kur të kryhen ato, në për zyrat e Washingtonit të viziten në Washington. Ato të fakt kryjm. Jesh pa qeveri, nuk dash më bëu pjesë të dialogut me parandalu marrveshën. Refuzuat. Ne nuk ne ty dash ti apshet, ti po kërkon me marrëveshje. Abstenut. Marrëveshje. Ne kemi thonë për marrëveshje po thuam për andalum marrëveshjen po thuam. Po duhet me parandalu. Po nuk po thuam hyn dialog, ti po thuam për andalum marrëveshjen. Diskursi ju detaj me parandalum marrëveshjen. Po ti e u kalu. Bëhet fjalë për marrëveshje. Po të? Të cilës ju ka kryer dialogu? Po mirë da, po shef. Po tash çish po mbroni ju me Murat Jashari me qeverin tranzitor. Ti kërku, do thot që çyshat në atkotën të bëhemi na faktori i cili bot figur kukull jo figur para një marrëveshje jo, në si kriminister që do duhet të kishte një marrëveshje e cila paraprihet nga dialogu dallimi cilë dallimi tash do duhet të kishte një marrëveshje cilë do të ishte dallimi tash shumë me Murat Jashari kriminister cilë me Murat Jashari kriminister çfarë dallimi do kishim po flas ajo është qeveri konsensuale po e cila tek çështjet e dialogut me Serbinë nuk do
hynë të fare në base, dhe do të kryon të kushtet deri sa, kemi legitimitet të ri të votës këtë vend, dhe mandeti, bojmë ato marveshje për cilat fleti. Pra, atëri bojmë edhe negociatat edhe marveshje, dhe atëherë, qeveria asë është legitime, asë është legale. E kemi vendimin. Qeverisja së është asë legitime, asë legale. Në aspektin e legitimitetit, qeverisjen ta përfaqësojnë ma pak se 30% të votave të qytetarëve. Qeverisën e kitën varun nga lista sërbe, e cilja është drejt për drejt e lidhën me Beogradin, në ndërkohë që ti po dënë që këta po dojnë me rachu në marveshje me Beogradin. Ka qenë edhe pjesë e juja. Në marveshje me Sërbin, ashtu janë formula që qeverisja e lëvizet dhe ndonë, po ju keni abstenu, qeverisja kurti nuk ka qenë në varun. Ju keni abstenu nga procesi. Qeverisja kurti nuk ka qenë në varun nga votat. Keni abstenu nga dialogu. Nuk ka qenë në varun nga votat e lisës sërbe. Për herë të parë. Mos kërkoni ndim me amnestil emocional. Për herë të parë ke pas qeverisje e cila të kanë vojë nga lisa sërbe, për herë të parë ke pas dalim të negociatave me Sërbin, për herë të parë ke pas dalim të korupcionit, për herë të parë ke pas negociatat e kanalë Ramosh Haradinaj, për herë të parë ke pas rëzikim të personat. Që ju keni hekë? Tash apo do më fort kush kemi vurë së prostetin. Po një ditë kemi vurë së prostetin. Jemi të sinqertë. Jemi të sinqertë. Dje kemi i cili prap kur ka ardhur puna te heqja taksës ka qenë pasiv në momentet e fundit. Mos e janë gjona që i dim gjithë edhe është pak. Jo e dim ne. Është pak. Edhe marrveshjen sinqertë me provim me ndërtuar në këtë diskutim. Edhe protesta edhe masiviteti mas të tjerë. Jo sinqertë me provim me ndërtuar në këtë diskutim. Shumë sinqertë. Se qeveria mund të memorati mund të ketë legitimitet më shumë se sa qeveria hapi. Ata hapi të ndarshëm me studim. Sepse prej aspektit demokratiko elektoral të votës kemi thymje të legitimitetit për shkak se po më tonë të botë një qeveri e cila e ko përfaqësohet nga 30%, ma pak se 30% e votave. 200.000 vota e ko LDK-ja, 113.000 vota OK-ja, kur mbledhe këto, prapë jam 50%. Ma pak se 30%, e ki listën sërbë me pak vota, i ki subjektet. Le listën si, vetëm partitë shqiptore në mërës të vota kanë. Dhe përveç kësoj e ki kundërshtore, të komplet kësoj qeverisje, kryetor në parlamentet e cila i ko mbi 170.000 ofrin se tatë një votë. Si ka morë vetë, në në dëke e ka morë partijës. Ajo është në kodër partijës, po zëtua jo. Kjo 130.000 ofrin 130.000 votus kanë votu për te, dhe sot e ki personin legjitimit që i takur shtë, atër e mi propozim, jashtë zëkonisht të qëllu. Jo, dhe diçka tjetër. Për ju është propozimit qëllu, më të nukon për pjesën tjetër të skenës politike. Unë, du të ju thëmë shtu, ti e ke për balë, marveshën me Sërbinë, dhe po dënë me të botë qeveri, një qeveri e cila dëmvarët nga lista sërbe, e cila është dëmvarën nga lista sërbe, nga votat e lista sërbe, nga votat e lista sërbe, nga votat e lista sërbe, qeveri e cila dëmvarët drejt për drejt nga votat e lista sërbe, dhe ti ki me shku, me negociu dhe me nëshru marveshje me Sërbin, ku lista sërbe drejt për drejt komandot dhe për gjëgjo thotë. Unë asë një hapë nuk e bëj pa... Ti po mandonë se nëse i shikon një lista sërbe se kishë pas atrala, jo? Absolutisht jo. Po se ka pas. Po se ka pas. Në shkun të shkun të shkun të interesit një shkun të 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 shkun të